Дякую я, але я купав лайм, що ми відом то. Я ле декораціоні. Jemi këtu edhe me Halloweenin. Kalendari ynë është këtu. Ja dhe Halloweeni. Hello, hello friends. Welcome back to my channel. Përshëndetje, përshëndetje. Ja ku jemi edhe sot me ju këtu, edhe sot është një video special, siç po e shihni edhe poshtë që po shkruan 3 years video in YouTube. Do më thonë që 3 vite sot me 7 August, po 3 years që po video in YouTube. Kështu që shpresoj që do t'ju pëlqenë kjo video, nuk do të jetë ndonjë video diçka përpas kësaj bredhit këtu, të cilën e kemi vetëm pak ndonjë ato nova time tani më këtu sepse jashtë është për wedding, po bëhet gati për një dorsëm, kështu që të shohim edhe se si po kalojmë edhe sot me videon të ndryshme këtu, pakës do t'ju tregoj edhe YouTube-n time. Ja ku është edhe sot me 7 August, edhe ja ku është 3 years video on YouTube. Dhe më thonë, unë e kom bo videon e parë në 7, 2014, kurse tani jemi edhe ja ku është edhe 3 years video on YouTube. Ja ku jam tani këtu, ofër kompjuterit dhe tani për momentin po ju du mjë tregu edhe YouTube-ën time e cila është, dhe me thonë, i kemi sot 3 vjetë të cilat po i bojmë edhe du të tregoj paka shumë video të mija të cilat kanë qenë në të gjitha këtu. Së pari do të fillojmë nga videot e para, krejt videot e para të cilët i kom post e pastaj vazhdojmë edhe me videot e tjera. Ja ku po vazhdojmë me këto videot e para. Pra, kjo është videoja e parë të cilët kam qenë në YouTube me August 7, 2014, që ora 2, dhe më thonë ka qenë Shopping Day, pastaj është August 7 me Shopping Day 2, dhe është August 8, dhe më thonë me kam vazhdu again in a shopping thread, me këto first 3 my video in YouTube me 7 August 2014, dhe më thonë këto dyja, 7 edhe 8, pas taj vazhdojmë 9, e vazhdojmë tela me video, the Halloween party, dhe edhe të gjitha të tjera, të të cilat janë videot e mija të preferua, dhe më thonë, unë i kam këtu 17, dhe vazhdojmë pas taj me këtu video të tjera të cilat unë kam pas në këtë. Këtu janë edhe videot me October 2015, pas ta i kemi vazhdu me të Halloweenit, me October, dhe më të më thonë Vlogtober, October, edhe kështu që është 2015, pas ta i 16 dhe 17, kështu që janë këtu videot. Dhe ku janë video tjera tani 2016 edhe për Easter, edhe për Easter Home Tour edhe ndryshme, dhe më thonë 2016 janë këto video të kështë. This is my channel edhe janë këto 2016 edhe tani fund vinë edhe ato 2017 të cilën sot është e fundit, dhe më thonë të cilët po e bëjmë. Ja ku janë videot me 2017, kështot videot të cilët janë tani June, July, August, dhe më thonë këtu të fundit janë August, dhe janë këtu të gjitha 2017, dhe të shohim last video është, ja pra e fundit është Another Work at Home, dhe 2017, kështot që kjo është tani my channel, dhe my kështët të shohim po vim të kjo ja ku është my channel dhe kjo është YouTube-ja ime këtu të cilët Alexander Video. Please like and subscribe për mi po my video kështët.
Ja pra ku jemi me një kujtim 30, do më thonë 3 years video in my YouTube. Dhe kështu që unë jam i kënaqen dhe do të vazhdojmë edhe akoma të bëjmë përsëri video tjera dhe të bukura dhe të këndshme. Kështu që vazhdojmë tani me ditët tona të thjeshta, do të thonë ditën tonë të thjeshtë dhe të shohim se a do të festojmë diçka për 3 years. Që kalzova edhe ma herë atë kur fillum, e ja kur kom vendos bredhin këtu. Dhe e ja kur është kështu tani këtu dhe e kom vendos në dhomën e time. Edhe ja kum dhejtë drita sot për shkak se kemi festën dhe ja se sa bukur po duket kështu bredhi këtu. Por unë këtu i kom vendos tani këtu edhe të shohim se si do t'ja bëjmë me gjithë këtu gjona këtu. Kështu që ja ku është edhe bredhi. Shikojmë që kjo se si janë këtu gjona këtu. Sa interesant janë si cilë për me punu ndë një DIA më të bukur, fantastike, kështë që kërë këta në me të si snow, si shumë, shumë bukur të që në kanë një, dy, tri, katër copa dhe fantastike, kështë të mirë. Vendos këtu, dhe ja ku i ka vendos të tani këtu shumë të bukur, apo të ka kjo pjesa këtu e dekoracion. Si dhe mbulesa këtu. Shumë e bukur me këto punimet këto fantastike, shumë nice. Ja ku janë këtu një dekoracion këtë tjetër që kemi vendosur tani këtu në këtë pjesën këtu. Si dhe ja ky dekoracioni tjetër këtu fantastik dhe shumë i mirë. I ja ku kemi këtu pakës rrush tani i cili ka dolen dhe shumë bukur po duket shumë fantazi. Kurse unë po do mjë tregu edhe motin sot këtu i cili nuk ka shumë ngratë sa di ja si, si ato dite tjetër me thonë sot me 20 dhe 7 august e kemi më mirë dhe ma qetë por është ngratë. Ku janë tani këtu duke pa një film sot që po thirret Pelegrinoshi, si dhe tani kemi vendosur këtu për me ngrënë rrush, shiko se sa i mirë, fantastik këtu një fest rrush. Shiko, edhe këta po festojnë këtu si një darkë e Halloweenit dhe që shiko fantastike edhe këta. Cheese edhe urime, happy my 3D year in YouTube. Ja, ku jam këtu edhe bredhin e kom akoma dritat e lëshume, kurse kem deri në qytet edhe i buna qëto dyja. Shiko, njërën për fall edhe tjetërën për Halloween edhe dua ta shtypri edhe ti vendos këtu në kompjuter, në telefon, në si atë pjesën e bukur kështu shumë të edhe pastaj këto do të arrojmë edhe për thing Halloween dhe shumë shumë e mirë. Kështu që po i prejmë, të marim gërshërët këto edhe të shohim se ups, gërshërët ku janë, gërshërët ku janë, gërshërët ku janë. Nuk e di ku kanë shkuar. Edhe të shohim. Në më thonë, bredhe këtë fanare, sot gjithë ditën, dhe kështët. Ja ku është pra edhe kjo mbulisës të, në më thonë e këmbu këtë atë telefonit tem të Samsungun, edhe të manë kështët për fall, edhe ja ku është kështët, porin shumë bukur, shumë mirë, edhe tani vetëm telefonin edhe që tregoj pastaj në semë. Ja dhe kjo se si është bërë, apshe sa bukur e këmbu dhe fantastike tua të tregoj kështët edhe njëherë. Shiko, mund të aboni ju kështët duke e fotokopiuar dhe duke i bërë të gjitha me një vend më dhënë ato që unë e këmbu tani kështu për fall time dhe me këtu lef këtu me këtu të bukura dhe fantastike përin shumë shumë mirë. Në më thunë, mas taj e kemi edhe për Halloween, mas taj për Thanksgiving edhe bujna pas taj për Thanksgiving edhe për
Christmas edhe të ndryshme shumë, shumë e mirë dhe shumë bukur po duket. Janë qëtu të disa dhurata e pastaj ju tregoj më detajisht se si i kam bërë, qëka i kam bërë. Shikoj, janë qëtu edhe të dhurata tjera të vugla, të mira dhe fantastike, shikoj. Dhe shumë bukur po duken kështu, do të thonë të gjitha këto mbështjellsa të dhuratave të ndryshme me tyla të ndryshme dhe me fjongo të ndryshme. Ti kam edhe një kësi, shikoj se sa e bukur është për milion parët këtu koc, do të thonë me nga 500 euro edhe me nga ti këtu tima, por që duhet ta ketë, më duket që është prish edhe është, shikoj se sa e bukur edhe e mirë, fantastike, të super e bukur. Kemi edhe një dhurat tjetër këtu të bukur, të mirë, dhe me thonë këtu një mbështjelës i bukur dhe fantastik. Kurse këtu e kemi po një tjetër kuti, më duha të tregoj kështu, më këtë jam edhe zdritën prit. Dhe jë shikoj se sa bukur të për me vendosë më randa diqka bukur me këtu të snow. Shiko, shumë fantastike dhe, por, unë i pata vendus këtu 4 copak, si, por një i karo këtu edhe nuk i di ku është, nështë kur i largojnë këtu, e gjojmë dikun këtu, dhe me thunë këtu gjonat këtu, edhe pastaj i vendusim. Ku është këtu një motor, i bukar edhe nuk e di se e kujna është, po, vau, e ka pru këtu në shtëpi. Duhet të tregoj si një detalisht, kështu të bukur po duka një motor i bukur, këtë blisën këtu shumë të mirë dhe fantastike, po duka shumë mirë dhe mbropa, dhe pse s'paska tabela, dhe ko rotat këtë, më që këna pak i pa posë. Bukët shumë po bukur nga i shtatë, që shumë fantastike. Është këtu hana e cila është akuma në shenë atë mësa ka dalë po nuk është jetë mirë nga mbrëmja. Kjo është pra dhe tëra sa i përket edhe kësaj video, shpesoj që kini mbi të kënaqur dhe i shikoni video me gjithë ju që i shikoni video mija, bëni like, bëni subscribe, bëni pa të gjitha video të mija në kanalën tim në Aleksandr Vito, nëse doni for more video for me. Kjo është pra sa i përket edhe kësaj 3 years video in YouTube dhe shpesoj që do të bëjmë edhe 3 and 6 and 7 and 8 and 9 edhe shumë se si do t'ja bëjmë që ka t'ja bëjmë tong tong dhe ne këto pe përfundojmë. Ja ku jam dhe ja ku po fillojmë kështë me vidën të ja dhe dekoracioni. Jemi këtu edhe me Halloweenin. Kalendari ynë kështë këtu. Ja dhe Halloweeni.